Përshëndetje të dashur shikues të televizionit Shpresa. Sot kemi nderin të kemi të ftuar në studio profesore e asociuar, doktore shkencash, zonjën Aida Bendo, që do të flasi për sfidat e arsimit në Shqipëri 1990-2025. Zonja Aida, përshëndetje dhe mirë se ke ardhur. Përshëndetje. Zonja Aida, pse ka rënë cilësia e arsimit? Kush është shkaku? Të flasësh për arsimin në Shqipëri nuk është e lehtë, pasi problematikat janë më komplekse, duke filluar që nga cilësia e arsimit, e cila ka rënë dukshëm që nga vitet 1990. Faktorët që kanë çuar në arsimin në këtë gjendje janë të shumë dhe të ndërlidhur. Tranzicioni pas viteve 90 solli paqëndrueshmëri dhe reforma të shpejta të paqarta, të cilat nuk mbështetën analiza të thelluara. Mungesa e reformave reale dhe vizionit afatgjat bëri që ndryshimet në arsim të ishin sipërfaqësore, të papërshtatura me nevojat e tregut. Një tjetër faktor është mospërputhja midis shkollës dhe ekonomisë. Universitetet prodhojnë profesionistë për cilët nuk ka kërkesa në treg. Rënja e figurës së pedagogut, pagat e ulta, mungesa e motivimit dhe modelet e gabuara të shembullit dhe suksesit në shoqëri e kanë përkeqësuar më tej këtë situatë. Çfarë ndryshimi duhet në institucionet e arsimit? Ndryshimet duhet të prekin disa shtylla kryesore. Së pari, kurrikulat duhet të modernizohen duke e bërë më praktike dhe më të lidhur mësimin me tregun e punës. Së dyti, figura e profesorit dhe pedagogut duhet të forcohet nëpërmjet rritjes së pagave, trajnimeve të vazhdueshme dhe respektit social. Së treti, universitetit duhet të krijojnë lidhje të ngushta me sektorin privat, duke siguruar praktika dhe punësim për studentët. Gjithashtu është e nevojshme që reformat të bazohen në meritokraci dhe jo në interesa politike, duke vendosur dijen dhe cilësinë mbi çdo interes tjetër. Vetëm kështu arsimi mund të arrijë të forcohet dhe të fitojë sërish besimin në shoqëri. Zonja Aida, ju si akademike që jeni, në ç'ndë është akademia sot, me këtë që kemi në krye? Gjendja e Akademisë së Shkencave në Shqipëri në drejtimin aktual perceptohet nga shumë studiues dhe opinionistë si problematike, pasi shpesh kritikohet për mungesë transparence, përfshirje të kufizuar të brezit të ri akademik, vendimarrje dhe ndikim të dobët real në politikat arsimore dhe shkencore të vendit. Megjithëse ekzistojnë kapacitete intelektuale dhe traditë akademike, drejtimi aktual nuk ka arritur ta modernizojë institucionin dhe ta bëjë ato konkurrues në nivel ndërkombëtar, për ta kthyer në një zë të pavarur, aktiv, orientues për zhvillimin e shkencës dhe arsimit në Shqipëri. Cili është mesazhi për të rinjt? I bëj thirrje të gjithë të rinjve që kanë studiuar jashtë se kthimi në Shqipëri nuk është një hap pas, por një hap përpara për vendin tuaj. Përvoja, njohurit, vizioni që keni fituar janë pasuria më e madhe që mund t'i dhuroni atë dheut. Shqipëria ka nevojë për ju sot më shumë se sa kurrë, sepse ardhmja e saj do të ndërtohet dhe do të drejtohet nga brezi juaj. Të rinj dhe studentë të Shqipërisë, mos e shihni largimin si të vetme rrugë drejt sa ardhmes. Ky vend ka nevojë për ju, për dijen, për guximin tuaj, për të ndërtuar më i drejtë, më i fortë dhe më shpresdhënës. Ju jeni shpresa e kombit, jeni brezi që mund të sjellë ndryshimin dhe ta kthejë ëndrrën shqiptare në një realitet, duke e kthyer shtëpinë tonë të përbashkët, këtë vend të bekuar, Shqipërinë, në një vend shembull kudo në botë. Zonja Aida, të falenderoj. Faleminderit juve. Të dashur miq, shihemi transmetimin e radhës. Faleminderit.